Ka një konflikt serios në Partinë Socialiste mes deputetit Erjon Braçe dhe kreut të grupit parlamentar socialist Auland Ballës. Si pasir zë vendës kryeministrit, shkak për këtë përplasje është bërë vendimi arbitrar dhe i palishëm i Auland Ballës për të blokuar prej muajsh një propozim ligjor të Braçes që u vjen në ndim bushërve për të marrë parat nga grumbulluesit brenda një afati prej 50 ditësh. Është një ligj i tërë, për mes të cilit i propozoi kuvendit të vendosë një afat për të gjithë grumbulluesit të produkteve bujqësore e blegtorare për të paguar bujqin. 50 ditë është afati që i kanë propozuar kuvendit. Kanë që në muajin qershor që mbahet peng, mbahet në kuvend dhe nuk shqyrtohet. 5 javë të shkuara ishte në kalendarin e punës së kuvendit, të Komisionit të Ekonomisë dhe Komisionit të Ndarjeve Produse, cilat duhet ta kishin shqyrtuar, të thoshin nëse janë pro apo nëse janë kundër. Është bllokuar. E ka bllokuar kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste. Deputeti socialist shpjegon më tej se Balla po bllokon këtë nismë ligjore që ndihmon Bushërit vetëm sepse në këndvështrimin e tij Braçe ka dalë kundër qeverisë dhe si pasojë edhe kundër Partisë Socialiste. Dhe e dini pse? Sepse ka zbuluar që unë jam kundër qeverisë së Partisë Socialiste dhe ky ligj bie ndesh me politikat e qeverisë së Partisë Socialiste. Po si ka mundësi të kërkosh që buqit të marrin parat e mallit të tyre dorëzuar tek grumbulluesit, tek përpunuesit që ka kundër qeverisë? Ka një problem shumë të madh në këtë vend dhe problemi i madh është me klientelizmin. Në reagimin e tij në rrjetet sociale i zë vendës kryeministri përsëri dilemën nëse ja vlen të mbaj mandatin e deputetit, një dilemë të cilën e shprehu edhe pas votimit të buxhetit, ku në seancën plenare propozimet e tij u votuan nga opozita, por u rrëzuan nga Partia Socialiste. Në këtë pikë një pyetje kam. Çfarë duhet të bëjë një deputet për të bërë punën e tij? Të mbrojë punëtorët e sektorit më të gjerë të ekonomisë kombëtare, buqësisë. Ua them vet, duhet të kërkoj punë tjetër. Ajër